أستغفر الله. Sa herë që vjen muaj Recep, e shikon në për libra të ndryshme, në për fletushka të ndryshme, apo në Facebook, apo në internet, në faqe të ndryshme, reshtojnë hadithet, atë hadithin që thash pak më parë për natën e Regaibit, dhe hadithet e tjera, vlera e muajt Recep në krahasim me muajt e tjerë të kalendarit hënor, është si kur vlera e madhe që ka fjale e Zotit nga fjale e kërjesave. Atër e ti kur lezon dy fjale, dy gërma nga libri Allahu Xhelalu Xhelalu Kur'ani, ke shpërblim 10 fish. Që do të thot, nëse adhuron Zotin në muajin Recep, ndryshe nga muajt e tjerë, e ke sevapin 10 fish me fjalë, pikërisht sepse po çosh në këtë muaj. Po pse Omeri radhiyallahu anhu në kohën e tij, kur shikonte disa prej tabiinëve, të cilët mundoheshin të sillnin adhurim me më shumë në muajin Recep sesa në muajt e tjerë, duke mendu pikërisht nga e kishin këtë lloj trashëgimie, i Zot e din, Omeri radhiyallahu anhu me thubrën e tij Durr al-Umariye që i shumë i fjalë, shkonte, jo vetëm ndalonte, por shkonte dhe i godiste, çoni, mos adhuroni Allahun xhellal xhelal në këtë lloj forme. Pse? Mos krahas, ose më vjen, mos bëni dallim ndërmjet muajve. Kur të vi Ramazani, kemi një agjërim, kemi një teravih, kemi disa punë të tjera që kanë ardhur me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë ardhur në Kur'anin Allahu xhellal xhelalu. A kur të vi muaj Recep, s'keni pse dalloni nga muajt e tjerë. Ashtu sikur nuk keni pse dalloni një ditë nga ditët e javës në krahasim me ditët e tjera. Mirë po ja që mas Omerit radhiyallahu anhu, kur nuk ishte më personalitetet dhe autoritetet mëdha, hieran si Omeri radhiyallahu anhu, që me një herë dhe njërzit shpërndashin, atër e shikoni se qëfar të triloni njërzit edhe shpiknin më pas me fjalë në shekujt më pas. Kush agjeron një dit nga muaj Recep, do të pi uj nga lumi Recep. Ku në gjenet? Recepi dynjas të afron të Recepi i gjenetit, hadithi shpikëm dhe i trilum. Kush agjeron 8 dit nga muaj Recep, do t'i qelen 8 dyrët e gjennetit ditë në gjykimit, hadithi shpikëm dhe i trilum. Kush agjeron, se nërsa përton për 8 dit, kush agjeron 7 dit nga muaj Recep, do t'i mbyllen 7 dyrët e gjennemit në ditë në gjykimit, hadithi shpikëm dhe i trilum. Po sa ka, sa dush, pikërish për Recepin. Imaginoj edhe i kam bodhe një lumë gjennet me emin Recep, imaginoj që bodhë në dynja. Kush agjeron të ejnëten e parë, dhe kalon pashtu me adhurime, mi fesish përmend, siç përmenda un në fillim të ligjëratës, por dhe xhuman e parë kalon pashtu me adhurime të ndryshme, ky jo vetëm që do t'i falen të gjitha mëkatet, do të pimë fjalë nga lumi i Recepit në xhenet, jo vetëm kaq. Do të kesh mundësi të ndërmjetësosh për familjarët e tuaj 70 vjet. Allahu akbar. Imagjinoni se si i merret menja, i blehet menja xhamatit duke thënë: orë zëtë mi, agjërot e intën e parë, dhe adhuroj e Zotin në këtë natë, po ashtu dhe mi fjalë në gjuman që me një herë dita që pason, imaginoje një herë në vitës e shkreta nuk përsëritet më, një agjërim dhe një adhurim, ditë entë dhe ditë premte, atëre ditë në gjykimit, jo vetëm që ti që ketë sigur gjenetin, por do të morë dhe 70 vetë me vete, nga familia, edhe kjo hadith i trilun dhe i shpikëm. Mirë po e këto janë ato hadithe të cilat kanë zënë vend, jo vetëm në Shqipëri, për në botën islame ku flitet arabishtja, që e kanë mundësi më shumë me shku të këtë drejta dhe të vërteta dhe të hadithet e saktat pejgamberit alaihi salatu wa salam. Pastaj kur i pyesim Meletin që na thuaj një bidat të vetën, çfarë do të thotë? Do të ngrihet supët. Vallahi ku diun, jo ore ka bidatë, di që ka, po kam gjumë fe që janë bidatë të mira. Sepse bidatë është dy llojesh, bidati i keq dhe bidati i mirë. Fillon të justifikoj dhe punën e bidatit, në rregull. Kush e thot këte? Hoxha, libri, fletushka. Mirë po Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu, qëfar thot? Kullu bidatin dalala, wa in raaha nasu hasana, gjdo bidat që në humje, dhe si kur njerëzit të shikojnë të mirë. Mare më biti, pytja që boni vlajnë fillim, qëfar ishte? Mënyra pytjes e si duhet jetë, apo jo? Dhe përgjigja hoqës e si duhet jetë, nëse ti do në të marrë është gjevap, mos pyt Mustafën, o Mustafë bidatin nësa pjesë ndahat, 2, apo 5, apo 10, apo 15, jo, më pyt,
O Mustafa, çka kanë thënë me fjalët e para tan për punën e bidatit? Edhe më detyron me fjalë, nëse nuk e di, më shku me lexu. A nëse e di them, ka thënë Abdullah ibn Umeri, kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, çdo bidat të çon në humje dhe sikur njerëzit ta shikojnë të mirë. Fjala e ibn Umerit, a mund ta krahasosh më me ndonjë fjalë që vjen poshtë e gjeneratëve aq më tepër 14 shekuj më pas? Nuk e krahason dot më. Është një peshore e madhe. Mirë, po do të thotë mi fjalë, oh, Allahu shpërbleft, kam besim të ty se në prunë na sjell gjithmonë fjalë kështu hadithe dhe thënie selefësh, po nuk është e mundur që nosha ke kuptuar gabim fjalën e Ibn Umerit? Siguro. Mund pyesësh, fjalën e Ibn Umerit nosha ka pasur një qëllim tjetër? Nosha ka një fjalë tjetër Ibn Umerit? Po shikoj çka kanë thënë sahabët e tjerë funi funit. Atëherë do të them valla, do të mundohem që të sjell diçka nga sahabët. Op, u kujtova, kemi Hudhaifën i cili thot: Kullu ibadatin lem yata'abbadha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha fa inal awwala lam tatruk lil akhir maqala. Çdo praktik, çdo adhurim, çdo rit që nuk e kanë praktikuar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos e praktiko asti, sepse të parët tan nuk kanë lënë gjatë për me thënë për të vonë shmit. Kjo argument më fen më i fortë Ibn Umeri, që jo mos, jo vetë që mos të sajosh, por mos fol hiç, sepse nuk kanë lënë të parët tan ti për me fol asnjë gjë, çdo gjë është e gatshme. E gatshme si form nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e gatshme si shpjegim nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A ka mundësi të vim ne të shit kundërshtojmë ato, themi që jo ka të mira, ka të kështue, ka ne të mira, ka kjo, ka ajo, me fjalë vetëm një plaku 70 vjeçar që gjysma e dëgjimit i ka ik, gjysma refleksit i ka ik ose shumica, memoria nuk i zën më. Fliti sa dush me fjalë thuj, të boftë mirë i thot me fjalë ik, muqëro mos fshaj herë tjetër, e kështu me radhë, ky ndoshta nuk kupton. Atëherë çfarë themi për këtë? Ky është në dorë Allahut xhelel xhelalu, Zoti ka mëshirën e madhe, nga ignoranca që kanë njerëzit Zoti e fal. Mirë, po nëse je i ri, ke logjik, ke arsye, ke mendje të shëndosh dhe nuk më pyet mu, o Mustaf, çfarë thu për këtë? Jo, çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe si kanë shpjeguar atë hadith sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Pse nuk kemi ndjek atë lloj rruge? Ka ndodhur kjo që po ndodh sot, jo vetëm në Shqipëri siç e thash, jo vetëm në Ballkan apo në pjesën evropiane ku jetojnë muslimanët, por deri dhe në shtetet arabe, deri dhe në vendet mi fjal ku ka dietar të mëdhenj. Sepse kur janë përhap mi fjaltorisi të ndryshme dhe bidatet ndryshme, në kohën e dietarëve të mëdhenj që kanë vdekur, është më se normale që të përhapen edhe sot.